Me siguri, zonja Agji, është në relacion me atë që tha zoti Haradinaj, apo? Jo, në fakt, sa i përket zoti Haradinaj, me siguri do të flasë Ministri Financave. Zoti Quni, apo? Lejoni që ti referohem fjallës deputetës Eliza Hoxha, e cila për momentin nuk është në këtë seancë, me gjitha të. Ajo foli për deklaratën e nënshkruar para ca ditëve në Bruxelles, dhe më lejoni që të theksoj disa gjëra. Së pari, për herë të parë, çështja e personave të zhdukur po trajtohet me prioritet dhe seriozisht nga Qeveria Republikës së Kosovës. Në nënshkrimi deklaratës për të zhdukurit e bën Serbin përgjegjëse për krimin e zhdukjes me forcë të qytetarëve tanë. Për herë të parë, pra, përmes një dokumenti zyrtar, Serbia pranon krimin e bërë dhe obligohet që të japë informacione për varezat masive ku ende i mban qytetarët tanë. Por po ashtu, obligohet që të mos pengoj gërmimet si që ka ndodhë në vazhdimësi. Pra, me atë deklarat, Serbia pranon krimet shtetërore mbi popullin e Kosovës, mbi qytetarët tanë. Për mua është e papranueshme që në këtë foltore të kuvendit, një deputet i kuvendit të Republikës Kosovës, në këtë rast zonja Hoxha, thotë që Serbia apo Serbin nuk e obligon ky dokument. Kjo është e papranueshme, sepse kjo është ajo që dëshiron Serbia të dëgjoj. Pavarësisht që e kanë nënshkruar, është kjo që ka i pëlqen Serbis, që të mos obligohet nga një deklarat që e ka nënshkruar presidenti i Serbis. Është e papranueshme po ashtu që në këtë foltore të kuvendit të mos njihet kontributi i jashtëzakonshëm i qeverisë në përgjithësi për adresimin e krimeve të luftës. Sepse, si që jeni ndjeni, ka pasur përpjekje nga qeverit e kaluara, kur ato janë udhëhequr pra nga PDK-ja, nga njerëz të PDK-s, që të amnistohen krimet që Serbia i ka bërë në Kosovë. Dhe unë me lejën e kryetarit kuvendit, ndonë se nuk i kam minutat në dispozicion, por uroj që të ma mundësoj, minutat shtes në mënyrë që të dëgjoj vetëm një deklarat që e ka dhënë. Kim, as pozitiv, as negativ. Me qenë pozitiv, tash po jem shumë i drejtë për drejtë. Për krimin e luftës se kisha dënuar si njëri. Me që me pas në dorën time, fuqin time. Tash unë do ta shpjegoj. Amnistimin e kisha bërë për kohën tjetër. Se për mu çmimi më i madh i luftës e liria dhe pavarësia. Krejtë të tjerat janë pjesa të çmimit. Dhe shumë popull në botë din marrveshjen ndërshtetërore. Po që shumë ka po marrveshja me shtimin aktiv. Kjo është interesante të dëgjoj. Me qenë pozitiv, tash po jem shumë i drejtë për drejtë. Për krimin e luftës se kisha dënuar si njëri. Me pas në dorën time, fuqin time, pse po e them. Dhe kjo kush ka një amnisti bile kisha bëllë për palën tjetër. Se për mu çmimi më i madh i luftës e liria dhe pavarësia. Krejtë të tjerat janë pjesa të çmimit. Dhe shumë popull në botë din marrveshje ndërshtetërore, po që kështu kanë po marrveshje amnistime të tilla. Mirë kur i kem propozuar kuvendin e Kosovës disa kanë. Pra, Hajreddin Kuçi, ish ministri i drejtësisë, flet për amnistimin e krimeve të luftës. Pra, këtë çësie e ka ndjek qeveria kur është udhëheq nga PDK-ja. Këtë çësie e ka ndjek edhe Hashim Thaçi sa ka udhëhequr dialogun me Serbinë. Sepse ju e dini, po të mos u bëheje madhe nga mediat në Republikën e Kosovës dhe nga opozita aso kohe, ka pasur përpjekje të amnistimit të krimeve që Serbia i ka bërë në Kosovë. Po, juridikisht, krimet e luftës nuk amnistohen, nuk parashkruhen, por politikisht ka pasur përpjekje serioze për t'i amnistuar krimet e luftës. Prandaj, Serbia është shfajsuar në kohën kur ju keni qeverisur. Ndërsa, tani, Serbia për herë të parë në një dokument zyrtar pranon krimet që ka bërë në Kosovë gjatë periudhës së luftës, krimet ndaj popullit të Kosovës. Krimet e luftës, aktet e gjenocidit, krimet kundër njerëzimit. Ndërsa për herë të parë, Qeveria Republikës së Kosovës i trajton seriozisht. Edhe me themelimin e institutit, edhe me strategjin për drejtësinë tranzicionale, edhe me rritjen e prokurorëve shtesë në prokurinë speciale për adresim të krimeve të luftës,
edhe me gjykimin munges që ka filluar fatmirësisht të zbatohet. Prandaj, ju lutem që të mos flitë. Zonjës Hoxha ju ka...